Și un fălim de ou și actă ăia în fal, îmbrăsirea în fund, păcești de ambrozie, urdră și actă ăia. Nuk e di më dëgjoni zoti Rama? Po, sigurisht patjetër, si mos dëgjojmë Shiak TV. Marsi Çerma nga Shiak Televizion jam. Fillimisht dua t'ju them se duket se ju zoti Rama nuk i mbani premtimet, se herën e kaluar më premtuat se do merrja fjalën e para. Nuk të pash, jo, un tani pash të kërkoj ndjes. Me dorë madhe atë fjalën në fund. Të kërkoj, jo, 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 jo. Jo, si edhe është ambulsira por në fund. Edhe është fjalën me shumë kënaqësi, po të kërkoj ndjes sepse nuk vura re, ishte në një cep këtu të ekranit dhe ndjes shumë, shumë ndjes. Do ta kisha, s'do e bëja kurrë të gabim. Ndjes. E bët. E bët edhe pyetja që doja t'ju bëja është t'ju folët për dyfishimin e ndihmës ekonomike. Po. Pse ndodhi ky dyfishim vetëm 2 muaj para zgjedhjeve, ndërkohë që pandemia ka një vit. Po mbushim një vit që jemi në kushtet e pandemisë. Edhe thanë që për persona që janë në vështirësi ekonomike, do japim këtë dyfishim të ndihmës ekonomike. Por pse ndodhi ky dyfishim vetëm 2 muaj para zgjedhjeve, ndërkohë që kemi një vit që po luftojmë me pandeminë? Dhe e dyta që dua të pyes është për përgjimet e grupit mafioz Ndrangheta, siç e dim SPAK i ka çelur tashmë hetimet për këtë grup. Niku i famshëm i përgjimeve, mësohet si që është zbuluar nga media, është Besnik Halili, administratori kompanisë GTS, i cili së fundmi ka marrë 3 tendra të tjerë, ndërkohë që është në hetim nga SPAK, ka marrë 3 tendra të tjerë me vlerë 10 milion euro. A nuk duhej pritur fillimisht që të mbaronin hetimet e më pas të përfiton të tjerë tendra, duke qënë se më herët ka qënë i favorizuar kompania e ti. 120 tendra ka marrë. Faleminderit, shumë faleminderit. Spari Shiaku ka ndruar pamje, po nuk ka ndruar përmbajtje, me sa shoh, sepse vazhdoni bëni punën e prokurorisë edhe punën e gjykatave edhe punën e shtetit, duke arruar që ka ligje dhe ka etik në këto punë. Ju thoni që kush është në hetim, kush është favorizuar, kush është ndaluar, kush duhet ndalohet, po të gjitha këto janë të papërputhura me realitetin gjën. Janë të papërputhura dhe unë nuk kam zakon asnjëherë të flas për emra kompanish, emra biznesesh, se nuk është absolutisht as puna dhe as etika e një kryeministri të më përgojoj dynjan kur merë fjallën si që kam bërë për arsit e mi, ose më sakt, që më t'jemi sakt për arsim, por është gjë shumë e mirë që SPAK-u është përfshirë në të çështje për t'i dhënë një përgjigje atyre që si pas me dhe tani, çfarë janë thënë, janë dokra. Nëse ka gjëra që nuk janë thënë, apo nuk dihen, me siguri SPAK-u do t'i gjej. Por dhe tani, dokra. Shumë e thjeshtë. Asgjë me sens. Dhe tjetra, ju duhet i ktheheni pak vitit 2020 dhe po t'i ktheheni dhe të shikoni mbështetjen që qeveria ka dhënë për familjet me ndihmë ekonomike, do të shikoni që ajo ka qenë e dyfishuar si mbështetje në kushtet e pandemisë.